Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer përsëri në këtë emision, pra në këtë cikël emisionesh për të vazhduar me emisionin e radhës mbi halalin dhe haramin. Pra kemi të bëjmë një cikël të gjatë emisionesh mbi degët e besimit dhe konkretisht po vazhdojmë me halalin dhe haramin. Në emisionin e kaluar ne kemi diskutuar më tepër mbi konceptet e haramit dhe të halalit në islam me hoxhën tonë të nderuar Abdullah Nelën, të cilit fillimisht i urojmë mirë se ardhën. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Pra të nderuar të shikues, siç po thoja në emisionin e kaluar ne po flisnim me hoxhën tonë në mënyrë konceptuale pra mbi halalin dhe haramin dhe disa probleme që kanë të bëjnë pra rreth kësaj teme. Ndërsa kësaj radhe ne do të kalojmë më konkretisht në këtë temë për të folur mbi mishat, mbi kafshët, mbi pijet, mbi veshmbathjet, çfarë është halal dhe çfarë është haram. Çfarë jetën e përditshme. Po, që kanë të bëjnë me jetën e përditshme, por më konkretisht, pra me terma konkrete pra hoxh, ne do doni ta filloni fillimisht me mishat dhe me kafshët, çfarë nga kafshët për shkakun, çfarë është e lejuar për musliman dhe çfarë është ndaluar. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit, falënderimet i takojnë vetëm Allahut, fuqi plot. Ne ashtu sikurse e cekëm dhe në emisionin e kaluar, halali është shumë më i gjon se sa harami. Pikërisht. Do të thonë, e kemi shumë një fushë shumë të kufizuar. Nga hadithet përmbledhëse të profetit sallallahu alaihi wasallam që na e bën të qartë neve çështjen e kafshëve që përdoren, është se profeti sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar çdo lloj kafshe mish ngrënëse. Kullu dhi nabin min as-siba, çdo kafsh mish ngrënëse, e cila ose egërsir, ti themi, e cila ka atë që quhet në arabisht i thon nab, janë ato dhëmbët e dal, neve mund t'i themi pak a shumë dhëmbë të qenit, po dhëmbë si që ka luani. Janë të ndalume, pra, e gërsirat. Mirë po, tashti kemi qështjen e kafshve të buta. Qëfar ka? Se edhe prej kafshve të buta ka një gjendje të tynë, për shemë, që e bën atë të ndalume për konsumin e besimtarit. Këto i ka përmbledhë Allahu Subhanahu wa Ta'ala në një ajet Kur'ani, ku thot kulla ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan, me qen gordhsin, do nuk gjejm domethën prej asaj që ushqime që na ka dhën Allahu të ndalume vetëm nëse ajo është ngordhsin, pra kur kafsha ka ngordhur. Ktu futen shumë lloje, nëse ka ra prej shkëmbit për shembull, ka ra kafsha prej shkëmbit, ose nëse kanë vra njona tjetërën, zihen kafshët me brirë, e godet dhe ngordh kafsha. Ose për shembull për baktit, domethënë pra për baktit, për gjë të imta që robi i konsumon, i mban, i rrit. Nëse është mbytur me lak ose me diçka tjetër. Domethënë ajo nëse është mbytur quhet ngordhsin dhe nuk lejohet. Ktu kemi diçka që ndodh në kohën e sotme tek therja kafshë ose tek thertoret ku i mbysin me gaz. Po, ka domethënë që për të shkurtuar punën për shembull, i fut me sall, i myt me gaz edhe ajo quhet ngordhsin. Nuk lejohet konsumimi, pra nëse dikush për shembull ka është një fabrik mishi tjetër, një thertore, nëse e përdor një gjë të tillë, atëherë ajo e bën kafshën haram për konsumin e njerëzve, a kupto, edhe me thonë bismillah kur fut gazin ti, ajo quhet ngordhsin. Pra është mënyra e vrasjes në këtë moment po, që e vendos. Po, po, mënyra e saj. Përmendëm edhe kafshët, dhe me thonë që janë egërsirat, të cilat janë haram. Gjithashtu prej ndalimeve kemi konsumimin e gjakut, e u dëmën me sfuhën. Ne, edhe ne i kemi arrit, mo për para qërboshin, sa u therte baktia, tak veshin i govati diçka që mblidhshin gjakun, edhe e pishin, e kishin dëmë thonë për i diçka. Kjo është të ndalume. Edhe ka qenë, konsumimi gjakut ka qenë, biles kishte dhe ka dhe fise nga zonat e Kazakistanit, të zonat turkmene, tela që e ngordhshin baktinë edhe konsumoshin atë gjakun. Dhe më thonë e gatushin. Kjo është ndalume me islam edhe gjaku.
Prej kafshë është edhe derri, që është veçu, dhe më thonë, me emër. Edhe në kontë të sotme, si mas studimeve, dhe më thonë, mishë i ti përmban shumë, shumë mikrobe, shumë, shumë i dëmshëm. Dhe, kjo i jep diçka mos shumë ti që robi me di, dhe më thonë, dëmin që ka konsumi i asaj të cilës e ka ndalu Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, javlem ta cekim, është edhe ajo kafsh e cila bëhet kurban për diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, në është ta tekim edhe më gjënë, e cekim edhe më gjënë. Allahu në arru për të tjene. Më buhon. Indruar, këtu jemi të kafshët pra në e buta, pra kalim të në thonë, kemi të bëjmë me mishin. Ne e përmendëm pak fillimisht, është çështja edhe e therjes. Çështja e therjes. Kafsha që të konsumohet, pikërisht. Dhe më thonë, ajo bëhet halal në përmjet therjes. Dhe therja ka edhe ato kushtet e veta. E para me përdor, me u kry therja me një mjet, dhe më thonë, të mprejt. Pra ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe më thonë, kanë zitë, kur ta therësh, vel ju hidde ahadukum shefrata, dhe ta mprehi mirë tehun, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, wal yurih dhabihata, dhe ta lehtësoj kafshën. Pra kur ajo domethën ti e lëndon nëse nuk e ke mpreh thikën mirë. Një problem që ndodh shpeshherë sidomos në kurbane është therja kolektive. Edhe kjo nuk është urryme fatalisht, mos më thon që është e ndaluar që kafshët të therrën në mënyrë kolektive bashkë. Jo, çdo kafsh veças mos ta shohi kafsha kafshën duke u therr. Pra, tufa e baktis, çfarë do qoftë dele, dhi apo lop, do të marrë në njan. Po, ti atë mos ta shohi vendin e therrjes. Po. Ajo është lëndim edhe është një lloj torture. Domethënë ti atë përmendëm ka kushtet ti atë mjeti i therrjes ti atë impret. Tjetra prej kushteve është prerja, domethënë e fytit. Domethënë pret, jo të goditet o me i diçka, me i tjetër, po se të prehet fyti, dhe më thonë këto damarat në mënyrë që dali gjaku dhe të pastrohet mishi. Gjithashtu nga kushtet kryesore, është thënja bismillah gjatë therje, para se me u therë. Me thonë, me përmend emrin Allahut subhanahu ta'ala, me thonë bismillah. Haresa nuk ka dënim, por se nëse besimtari e len qëllimisht me thonë, me fjallën bismillah, atëherë nuk lejot më hongërimish. Atëherë, do të thejmë bismillah i Rahman i Rahim? Ja, bismillah. Se? Po këtu nuk kemë mëshirë ti. Me më në Allahot në gjithë në gjithë. Profeti sallallahu alaihi wasallam, po të shohësh në shumë punë, kanë zitë me thonë, bismillah. Me thonë, këtë termin, në shumë gjona. E kemi dhe me thonë, këtë fjallë, kaj, bismillah me emrin Allahot, edhe vetë kuptimi i fjallës, kuptim fjallës që e filloj, e nisë punën me emrin Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe më thonë vetëm këtë termë. Edhe këtu këtherja, dhe më thonë është përdorimi i fjallës, bismillah, parë therjes, dhe thamë që nëse robi, nëse besimtari e len që dhimisht, me thonë bismillah, atëherë nuk lejot më hëngër për isaj. Alhamdulillah. Ndërve hoqët, një moment është i rëndësishëm është me të vërtet që bismillah dhe prejra damarve e bën halal, por shkenca moderne ka në njofton tashmë që gjaku është mbarë si kryesor i të gjithë mikrobeve në trupin e kafshës. Dhe në moment që këj gjak bje në kontakt me ajrit, atëherë këto mikrobe aktivizohen dhe bëhen të rezikshme edhe për njeriun pra që i konsumon. Kjo është një mirësi që i shtohet kësaj. Prandaj po ta shohësh, nuk është e pëlqyeshme të pritet koka komplet, por se të lehet palca, sepse truni kërkon gjakun, do të thonë në mënyrë që ta nxjerrë të gjithë gjakun që ka kafsha, edhe të bëhet edhe mishi i pastër. Pikërisht ky lloj, le të themi, ky lloj mekanizmi e bën që të largohet i gjithë gjaku nga trupi, pra pa e prerë kokën komplet. Atëherë Indër Hoxha, po shohim që edhe mshira është pjesë, le të themi, edhe në këto momente tepër, domethënë të vështira pa të presh një kafsh. Pa aty është kur i thon, aty është rehatia, domethënë se që të konsumohet një diçka, të bëhet e pëlqyeshme, domethënë ose e mirë, e dobishme për trupin,
Allahu subhanahu wa taala ka caktuar domethënë që mos të hahet kafsha ashtu siç është, ose domethënë me gjakun me pjesë gjitha pjesët përbërëse, porse të pastrohet nga kjo gjë. Prandaj edhe aty domethënë thuhet që të jetë sa më mpret edhe ta rehatoj kafshën. Domethënë mos ta lëndoj kafshën. Atë çfarë mund të shtonim në këtë prizë për që ta përmbyllim le të themi çështjen e Ktu kemi një diçka. Se të cekim çështjen e ngordësinës, po, ngordësinës. Nga ana tjetër, po, ngordë çështjen e thjerë, çështjen e ngordësinës, kemi një diçka tjetër që neve kemi, domethënë kafshët e detit nuk thërren. Domethënë ato kapen, nxirren, i pret domethënë derisa dalë shpirti ose në thojza, ngordhin dhe pastaj e konsumon. Prandaj dhe profeti sallallahu alejhi dhe selam kur u pyet për ujin, kur u pyet për kafshët e detit, ka thonë: "Huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu mitatu." Është uji i tij është i pastër, domethënë që përdoret domethënë për abdese, për t'u la, për t'u shpla, domethënë është i pastër, al-hillu mitatu dhe halal ngordësia e tij. Pra të gjitha çfarë ka kafsh deti që jeton në det, e gjitha është halal. Edhe peshkaqeni? Po, e peshkaqeni, balene, gjitha. Vetëm me qenë ai peshk helmus. Vetëm nëse është po, peshk helmus, do më thonë... Ka dhe gjarë për ujë, për shumë. Halal është, vetëm nëse është helmus. Sepse për shumë, nëse konsumohet, do më thonë, ajo kthehet në dëm. Pra, mund thushë, ndalohet për shkak të dëmit që shkakton. Po jo vetë, do më thonë, si kafsh. Sepse nëse është një kafsh e cila nuk jeton vetëm se në ujë, se për shembull gjarpri mund jeton në ujë edhe jashtë ujit, po nëse nësht që nuk jeton pa ujë, rrin vetëm mrena në ujë, do të thonë është kafsh ujti. Jo, do të thonë se jeton tokë del në ujë kjo. Nëse është vetëm kafsh ujti, atëherë ajo është halal. Indërmor Hoxhë, ne morëm vesh pra që edhe për çështën e therjes, edhe për çështën e kafshëve të detit edhe të kafshëve të tokës. Atëherë çfarë mund të themi për mishin e helikitabit? Me që përmenda dhe ehli kitabë dhe në normalisht njëtën tonë përdiqme kemi të bëjmë edhe kena shumë mërdhënje. Si dhe mos me të krishterë po flasim. Pa tjede. Profetis sallallahu alejhi dhe sellem kur shkojnë me dine, ishin hebrejt aty. Edhe në Kur'anin familjart e kete qartë ajetin, ku thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ta'amu lëdhine, utu l'kitabe, hillu lëkum, wa ta'amu kum, hillu lëhum. Ushimi që ata hanë, që konsumojnë, është halal për ju, dhe ushimi juaj është halal për ta. Sepse është pjesë e shoqërisë, dhe më thënë, edhe relatat, dhe më thënë, në një shoqëri kanë qenë gjithmonë pozitive, kanë qenë të mira, dhe më thënë, midis muslimanve dhe jo muslimanve. Dhe këtë, vërtet, argumentet nuk është vendi me fol, sepse janë të shumta, dhe më thënë, për marrëdhënie të mira që kanë pasur. Dhe më thënë, jetën shoqërore, nuk po flasim gjë tjetër, por në jetën shoqërore ka qenë një bashkësi. Prandaj edhe ushimi i tyre është halal. Edhe therja e tyre është halal, vetëm nëse ai, do të thonë, e ka therrë të kafshën në emrin e Mesijut. Dhe ka bë kurban, do të thonë, në emrin e Mesijut. Po të qeni sigurt në këtë rast. Me qeni, prandaj kemi atë çështjen tjetër ku nëse neve nuk kemi dieni për një diçka, nuk rrim duke gërmu. Neve na ndodh kjo shpesh në ditët e sotme. Një musliman për shembull për Amazon të thirr ty për iftar. Po. Edhe ku e morë mishin? Ç'a bën? Ku kshu? Muslimani nuk fut dyshimin tek muslimani. Vetëm nëse ti je i sigurt për i diçka, je i sigurt 100%. Ah, po. Atëherë nëse je i sigurt, është punë tjetër. Por se nëse nuk je i sigurt, nuk pyet, sidomos ke muslimani. Profetit sallallahu alejhi dhe selam, ku e morim, domethënë argumentin për këtë gjë. Profetit sallallahu alejhi dhe selam i shkojnë sahabët dhe i thonë: "Neve na vjen ushqimi, neve na vjen mishi," thotë. "Dhe nuk e dim nëse është thon bismillah kur është thera apo jo." Dhe thotë profeti sallallahu alejhi dhe selam: "Semullahu alejhi antum wa kulu." Thoni ju bismillah dhe hajeni. Pra nëse besimtari, muslimani, të ka thirrë për iftar, nuk pyet robi shumë. Po, ti mundet, për shembull, ta këshillosh,
ki kujdes, dhe më thonë, ku e merë mishin, ose i diçka tjetër, dhe më thonë, se mos me ka loj, loj kasapi, a kuptuar, robi është e mjera, dhe më thonë, që më më interesu për mishin e ti, jo me vu dyshimin, a kuptuar, ti mund të akëshilosh, por se për derjes aty të kathir muslimanit, ti është morë parasysh një diçka e tillë, është morë parasysh, pra nuk shkon robi, dhe më thonë, ma të esencin e dyshimit, jo ku këshu, jo ku ashtu. Nuk futet dyshimi në këtë rast. Indra Hoxhë, te ehli kitabët, si mos, te krishterët që ne kemi të bëjmë në i farë mënyre dhe në kohën që jetojmë, sepse ne na intereson dhe realiteti i jonë. Pra, ne i marim të mësime që nga ka thënë Allahun Kuran dhe profetin në përmjet hadive dhe veta, por do t'i aplikojmë diku, pra, ja aplikojmë këtu. Unë, me sa di unë, nga informacionat e mija që i kam hulum, jo se jam marë me hulumtime të regullë, por në ka bërë, në jemi detyruar, kemi salamet që përzien me mishë deri, që është në 90% rasteve, mund të themi që është e sigur. Janë salamet që i prodhojnë edhe e heli kitabët, këtu, të krishterët. Kemi dhe një loj salami që është shumë i rallë, në fakt, është nga, vjen nga përdorimi i gjakut që e mbledhin të krishterët, dhe më thoni. Unë do të doja që e para gjaku është e para gjaku është haram. Po, siç e përmendëm. E tham e përmendëm, domethënë. Pra, neve kur themi, e kisha më tepër për kujtim të që po, neve kemi diçka. Kur neve kthehemi për ushqimin e ehli kitabit, flasim për ushqimin që edhe neve e kemi halal. Nëse ai gatuan një gatim dhe përdor në të verën, përdor në të mishin e derit ose ajo. Ajo është haram, a kupto, pavarësisht se origjina ushqimit e gatimit aty në është halal, por se nëse aja bon halal vetës vetë, një diçka që ne e kemi haram, nuk në lejohet konsumimi. Edhe në përgjithsi, do më thonë, ke salamrat, futet, do më thonë, në një mënyrë, në një tjetër, futet përdorimi i mishit derit ose produket edhe të derit. Pra ndaj është këtu nevoja e certifikimit. Lindë nevoja e certifikimit. Më thonë që me pas vullën me u kontrolu, do më thonë, prodhimi, një fabriko, më thonë, mënyra e therjes së mishit, mënyra, do më thonë, e përgatitjes, edhe të marrë atë certifikatën që edhe besimtari tjetë i qetë, do më thonë, të ketë certifikim që ky produkt nuk përmban gjërat të dyshimta ose që janë të ndalume për muslimanët, ose ajo logën për shembull që është prodhim halal. Do më thonë, është shumë e nevojshme çështja e certifikimit edhe në shumë vende ndodh kjo. Certifikimi ndodh. Për shembull, janë ke pula për shembull që vijnë nga Brazili, që i kanë muslimanë, do më thonë, fabrikat dhe kanë ful. Ke certifikume. Halal. Po, halal. Pra, do më thonë, robi është e mirë, do më thonë, që prodhime të tilla, do më thonë, ti nga një qendër që merret me studimin, merret me kontrollin e tyre, do të thonë të njohë edhe rregullat fetare, do të thonë nga therja nga të gjitha mënyrat, edhe të vëjë certifikatën që të njehën edhe besimtarët janë më të qetë. Po, kjo është me të vërtetë një problem që ndoshta do të trajtohet në një emision të posaçëm, çështja e logos halal, por me sipas informacioneve të mia këtu ka nisur, pra ka filluar një farë certifikimi halal. Do ishte shumë e nevojshme. Në Shqipëri do ishte shumë e nevojshme. Dhe shpresojmë që të bëhet më të sensibilizohet më tepër. Të ndërora teleshikues, ne do shkëputemi, do bëjmë një shkëputje të shkurtër për të rilidhur më pas dhe për të vazhduar më pas bisedën me hoxhën ton Abdullah Anela. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer përsëri për të vazhduar më tej me këtë cikël emisionesh të titulluar Degët e Besimit. Dhe konkretisht ne po flasim për halalin dhe haramin në Islam. Në pjesën e parë ne folëm për misha dhe kafsh konkretisht. Tashmë do të kalojmë me një temë tjetër. Fillimisht të themi të vazhdojmë me veshmbathjet. Po. Se veshmbathja është e rëndësishme, por ndoshta pjesërisht për meshkujt dhe më tepër për femrat. Për femrat është problemi. Çështja është e gjon, domethënë, ke veshmbathjet. Mirë, po këtu kemi për shembull një diçka, për shembull për burrat është ndaluar përdorimi i mëndafshit. Mëndafshit kullum. Veshjet e mëndafshit.
Po. Unë nuk ish shkojnë për shtat burrit. Aja e rëndësishme ke veshmasja, do të thonë, edhe për mashkull është mbulimi i trupit, mbulimi i auretit. A kupton? Edhe me majt veten në rregull, pastër, mirë. Kurse për femrën, do të thonë, i kanë nxit Allahu subhanahu wa taala që femra, do të thonë, ta mbuloj trupin e saj. Do të thonë, ajo është si puna e thesarit edhe nuk i takon vetëm se i personit caktum, do të thonë, ka bashkëshortin e saj, ka familjen e saj, do të thonë. Edhe është për të ardhur keq, do të thonë që shoqëria shumë e kujton emancipimin ose përparimin, do të thonë ke zhveshja. Ke zhveshja. Kjo është një problem e vërtet, delikat. Shumë problem i madh. Përkundrazi, veshja është ajo zbukurimi i njeriu. Veshja mirë. Edhe femra muslimane duhet të ketë parasysh që nuk është se duke bëu parad mode me veshjen e saj. Ajo që lipset, do të thonë, dvishet mirë, dvishet ta mbuloj trupin e saj. Po edhe zbukurimet mos t'i nxjerrim pa, sepse çdo gjë e cila nxit, epshet, nxit, do të thonë këto çojnë, do të thonë, pasoja jo të mira, se çdo gjë fillon me shikimin, hapi parë shikimi. E pastaj fillon fjala, takimi e këto, edhe derisa shkojnë shoqëria, do të thonë, duke u degradu në një mënyrë në një tjetër. Edhe është për të hartë keq, do të thonë, shoqëria sot po vuj, jo vetëm këtu, po në shumë vende. Nga gjonat që janë të ndalume edhe për, dhe më thonë, për mashkullin, është përdorimi i florinit. Për mashkullin. Po. Përdorimi i florinit. Ajo nuk i takon besimtare, dhe më thonë, me përdor. Profeti sallallahu alejhi dhe sellem, kur pa dikë që kishte një unaz floriri, një bërzulik floriri, a ku ta tha, shkona një unë e prejusht, tha, edhe ma në dorën e ti një thëngjil për thëngjilet gjehenemit, kurse për femrën ndryshon puna, do të thonë, ajo mund stoliset, mund të përdori, do të thonë, stolit e florinit, argjendit, gjithçka tjetër. Për burrat, cekim, është vetëm florini që është haram. Për shembull, gurët e çmuar, gjonat e tjera nuk janë harame. Të zbukurimit na më kujtove diçka hoxh në të kaluarën, do të thonë, kur i martonin vajzat, ju jepnin me rreshta këtu me dupje spanje, gjerdanat, e kupton? Edhe vetë burrat kanë jetuar nuk e mbanin. Dhe ishin vesh, domethënë karakteristike veshje për shkak të Shqipërisë më aq, ëh? Ka qenë për burrat që ishin rrobat e bollshme, dëgjona. E po, ajo. Po ashtu dhe për gratë, pa diskutim, po gratë kishin karakteristikë që vejnë florin, me flori. Ajo ka qenë edhe është, a kupton? Është natyra e femrës, domethënë. Jo, ai shkon për shtat. Ka qenë edhe prej fesë, domethënë, janë. Patjetër, patjetër. Po zakone. Patjetër. Dhe kjo është për sa i përket, domethënë, kena ke çështja e veshmasjes, domethënë. Edhe robi nuk duhet më qenë, domethënë, si syqorazi, apo domethënë çdo gjë, është edhe diçka që shkon pas traditës. Besimtari, për shembull, muslimani ka atë personalitetin e vet që duhet ta ruaj. Qoftë edhe ke traditë, edhe ke veshmbathje, domethënë jo më bë, domethënë pasuas çorazi, domethënë pas çdo lloj mode, pas çdo lloj gjoje që del, dalin rrobat e grisme, ne vishu bosi rreskamana dhe ti, domethënë se kjo është moda. Jo, domethënë duhet patjetër serioziteti dhe ta ruaj muslimani atë personalitetin e tij. Atë një diçka te veshja e mashkullit, ju thashë që më ndafshi është komplet, domethënë haram. Më ndafshi original. Original. Po, domethënë që është më. Kanë përjashtim për më ndafshin. Ose për shkak ta zënë se në rrobën time mund të kem një pjesë më ndafshi. Pa, nëse nuk di, ose ashtu, ose do më thonë mund tjetë përqindje vogël, ndryshon puna. Pa, ma tjetë roba komplet mëndafsh, original, nga krimin mëndafshit, kjo është pun tjetër, kjo është ndalume. Vetëm nëse është i smun, robi ka një smundje në trupin e ti, edhe i duhet pa tjetër veshje mëndafshi, ashtu si kurse lejoj profetis sallallahu alejhi dhe sellem, Abdurrahman ibn Aufin, në mos gabohem, do thonë që i lejoj, sepse kishte, do thonë, një smundik në trup. Në tillë rasti është nevoja, domethënë, e cila lejon edhe atë që tha më përpara ke kafshët. Po. Nëse robi, domethënë, gjendet në një situatë tepër të vështirë për jetën e tij, domethënë i lejohet konsumimi i asaj që është haram, domethënë, ai saj të arrijë venin e sigurt ose domethënë t'i japi pa fuqi vetë sa të më frymën gjatë.
Shumë interesante, nëse ka ndonjë gjë tjetër për shtuar të vesh mbathje, Hoxh? Jo, kemi ke çështja e zbukurimeve. Të zbukurimeve. Ke zbukurimeve. Është ndaluar me zbukurimi i shtëpisë, domethënë me flori. Lyrja me flori, ato domethënë kotuqet e gjonat që i lyjnë me flori, jo me ngjyrë floriri. Nuk po themi ngjyrën. Se ka ngjyrë të verdhë për shkakun që shkëlqej si ngjyrë florin. Po po themi me flori. Zbukurimi me flori ose përdorimi i enëve të florinta. E ka ndaluar profeti sallallahu alaihi wasallam një diçka të tillë. Nga gjërat e zbukurimit që ne po shohim, zbukurimi i trupit me tatuazhe. Edhe kjo është në masë gjon. E kanë qef më tash ti, ka dal moda venit. Hajde bë tatuazh tu, cepën cep i ke, domethënë ato piktorët që rrin duke bë tatuazh. Është ndaluar rrecisht profeti sallallahu alaihi wasallam ka mallku atë që kërkon me bë tatuazh edhe atë që e bën tatuazhin. Atë u ndalojmë pak tu se me të vërtetë është interesante. Ka dy lloje tatuazhesh me sa di. Një tatuazh është si me korrent dhe pak shoqë që e pickon edhe trupin edhe ato bëjrat sipas disa të dhënave janë edhe të dëmshme për trupin. Por ka dhe disa tatuazhe që nuk boja bën thjesht me bojë dhe mund prishen pasi farkohet. Të dyja janë të dyja përderisa është bojë. Ajo nëse është leju, është leju kënaja për shemb, për femrat. Po, po. Kënaja. Sepse nuk formon domethënë në lëkurë, domethënë cip që të ndaloj ujtin e abdesit. Imagjino domethënë nëse robi bën tatuazh, a kupta, nuk depërton ujti. Edhe ata njerëz për shemb besimtar që i kanë bë më përpara, nuk e kanë ditë një diçka tjetër. E mirë, domethënë si rast, ka shumë rast. Janë shumëta. Duhet mundohen nëse jepet mundësia sepse është edhe është e lirë me bë shumë e shtrenjtë me heq. Po. A kupton? Me u mundu sipas mundësisë po flasim. Sipas mundësisë, çka ka kalu, ka kalu. Robi mos bëj gjë tjetër mrapa. Po, pa diskutim, pa diskutim. Po edhe një moment tjetër me që na e kujtove, mbas rreth viteve 70 e 10 ka qenë mod ku shkoishin ushtarë dhe bëjshin ato shenjat këtu në trup, kush ishte në marinë, bënte, kush ishte në kufi, bënte, Speranca. Po mi po tash ju kanë metur, sa ato janë me të vërtet shumë të vështira për të hequr. Janë të vjetra, do të thonë çfarë është. Nuk është problem inshallah tash. Nuk është problem se nëse robi ka, ke mundësi me heq. Nuk parahiqin kollajt. Nëse po flasim, ke mundësi me heq, do të thonë me pagu, gjen mundësinë ti me heq, nëse e ke mundësinë, e mirë është ta heqësh. Subhanallah, po ashtu është. Po e patë mundësinë. Se ke mundësinë, marroj puna, a kupton? Po ashtu. Çfarë do lejmë neve tash ti namazin, do lejmë të gjitha dispozitat fetare, domethënë ajo që ka kalu, nuk e ke ditë, e ke bë. Pa dijenin tënde, çka ka kalu Islami, i fshin, i fal gjërat që ka. Po për një kohë me të vërtetë që atë feja ka qenë ndaluar dhe shumë prej tyre. Po, edhe ke edhe në kohë të sotme, domethënë që hik robi, domethënë është në atë ignorancën e vet, në jetën e vet përditshme. Domethënë duke pa duash, edhe ka janë qefe, a kupton, ka çik trup bukur, do më bëj një tatuazh të bukur, a kupton. Për gjonave që ne i shohim edhe shumë në jetën e përditshme është dorë ai rregullimi i vetllave që gratë, a kupton, a kanë e ka mallku profeti sallallahu alajhi wasallam atë që atë grua dhe atë person që i heq vetllat, a kupton. Robi rrin në natyrën që e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Biles prej gjërave që shejtani mundot me i bo është ndryshimi i krijimit të Allahut subhanahu teala. Jo vetëm këtu, por se ke edhe ke deformimi i trupit ose ke kirurgjit plastike. Nëse ka robi një defekt në trup që është jashtë natyrales, po e rregullon. Ka i diçka problematike ke trupi i tij, domethënë që nuk është fytyrë, sidomos në fytyrë. Në fytyrë. Edhe është jo normale për një mund ta rregulloj. Do thonë që tjetë me normalen. Ama, nëse robit ka kryu ty normal, edhe shkon t'i ndryshon kryimi, do me thonë, atë që t'ka bo zoti, a nuk lejot. Apo me mashtru, për shemë, se si mund bëjnë për shemë operacione, me zmadhu, për shemë, në buzët, a kuta. Nuk shkaja, do me thonë, me usë bukuru, më dalë, do me thonë, që e lodoj operacione shtë tjera plastike, do me thonë, që i bëjnë, sidomos femrat. Nuk lejohen gjë atil, a kuta. Ose, për shemë, mund të ketë, pak push për shembull femra e heq sepse femra nuk është si mashkulli.
Më thon nuk është naty, do më thon normalja e femrës, do më thon që më pas. Për shembull, qime në fytyr. Jo, i pastron ato, i heq. Amo veblat për shemb me rregullu ose i heqin fare, i bëjnë me lapsa e kanë më të kollajt. A i gjë tjetër, do më thon, këto janë të gjitha prej të ndaluar. Ndërkohë hoxhë ne do të kalojmë tash se me që kemi ndarë në forma krejtësisht konkrete, pra le të themi këto. Do të kalojmë çik pak edhe te pijet. Po. Se pak nga gjitha se ndaj na lejon edhe kohë emisionit, do të thon. Pa. Pijet janë halal. Ke sa të dush, lëngje, fruta sa të dush. Mirë po, ka veçu profeti sallallahu alejhi wasallam pijet dehese. Alkolike, dhe alkoli është, domethënë, si më thon, ajo lënda dehse kryesore e spikatme që ke pijet. Pijet që dehen. Prandaj është ma eskere kethiruhu fe kaliluhu haram. Qfar të deh shumica, konsumi i shumë të saj, edhe pakica saj është haram. Pra nëse do marim neve verën, rakine, dhe më thonë, qa janë pije alkolike, të cilat me konsumin e tepër të denjë, atëherë edhe ajo pakica, një pikë prej saj, është haram, është ndalume. Këtu, do më thonë, ke pijet, kena gjdo gjo, do më thonë, që e nëzirë njëriun, do më thonë, dhe njëriun nga logika, e nëzirë, do më thonë, njëriun nga logika. Edhe këto, se po ta marim, do më thonë, të për, një regull tjetër të përgjithshëm, është gjdo gjo e dëmshme për konsum. Qoftë ke ushqimi, qoftë ke pija. Gjdo gjo e cila kthehet me dëm, ke trupi njëriut, është endalume. Qoftë edhe bukë me qenë. Gjdo gjo, kthehet edhe të prica për shemë dhe saj, edhe të prica pëse është e dëmshme, dhe më thonë, kalon ke harami. Të prica e konsumë. Njërë hoqë, do dojët ka ndë dalonin ma konkretisht, dhe më thonë. është një loj, lethemi në formë shkure, rritë të rreth në rrethinat e Tiranës, për shumë që quatë mare. Mareja. Ose në jug njifet edhe si koqimare. Ajo ka një, ka shumë, në përbërin e vetë ka shumë alkohol edhe bas 250 gram është konsumit asajt, mund edhe të desh, vartë nga njeriu. E, do, kur i thonë, do pytë më gjonë edhe do pas të dimi që, a me vërte ajo e ka përbërin e vetë alkoholin, e apo ka, në ka. Gjatë konsumit? E ka në përbërin e alkoholin, sepse e përdojnë shumë edhe për të bërë aki. Për të bërë aki, rakinë, bëjnë anë me kumbullë, me... E ka përqindin e lartë. Pra ndaj... Nuk po themi që është haram, atë se frutë është, po që ka shumë. Frutë është, a kupto, dhe pa... Ka ndohë, unë i kam pa me sytë e mi që duke ka lu, duke ngrënë, ka ngrënë shumë edhe pas e... Pa, fillo dhe trulloset robi. Po, atëherë, kemi edhe një, ndoshtë një problem tjetët e... Te pijet, po, mund të vazhdojmë, po. Me qështjen e birrave. Dhe kemi edhe një produkt të fundit, ashtë që verë. Verë, o shampanjë, shumë. Janë emërtimet, e mirë ashtë, dhe më thonë që edhe emërtimet të ndryshojnë, a kupto. E mirë, dhe më thonë që mos përngjasojnë me ato pijet alkoholike. Neve përmendëm, cekëm një diçka. Ajo që të dehë shumë, po. Ndalohet pakica saj. Kjo pije ku klasifikot? Pijet dehëse, alkoholike, apo tek pijet jo alkoholike? Ike, sot, pije jo alkoholike. Pra, nëse ti konsumon 20 litra, 30 litra, nuk të dehë. Po. Atëherë nuk futet ke harami, këtë e kemi regull të përgjithshëm. Mos rrit me gërmu dhe më thonë 0.01, 0.0001, a kupto, regulli është stabil. Ajo e cila të den shumë, është ndalume pakica e saj. Ajo mund tjetë lëng elbi, mund tjetë lëng rushi, në rastin konkret të asaj që quhet verë, a kupto, shtjesht pije jo alkolike. Çdo lloj, edhe janë të shumë të pijet alkoholike, se edhe në botën perëndimore, janë duke i motivu një diçka tjetër për shkak problemeve të shumta që si u sjell alkoli. Pa diskutim. Edhe ndoshta rregullat i kanë shumë të ashpra në këtë fush, sepse nuk duan që robi le të konsumojë sa det, po të paktën mos të kalojë, mos të dehet. Mos dehet. Prandaj edhe është problem aty. Çdo lloj pije e cila nuk futet në këtë kontekst tek pijet dehse, pijet alkolike atëherë. Pra, ky është rregulli i fikut. Rregulli për, domethënë rregull stabil, domethënë, që nuk ndryshon. Nuk ndryshon.
Kjo është domethënë e kemi si kanar, domethënë peshore, menda. Atëherë, pak a shumë këto ishin ato që deshën të pijet, se kemi edhe gjëra të tjera që ndoshta për shkak këtu të pijet mund për edhe te ilaçet për shkak mund të trajtojmë pak të, sepse edhe ilaçet kanë shurupe. Kan, po, ka ilaçe për shkak që kanë përbërje domethënë ose alkolike ose një diçka tjetër. Është një diçka për shkak që çështja e ilaçeve. E para ose në ilaç që ka lëndë domethënë të ndalume. Domethënë si lëndë të parë po themi ose diçka domethënë e ka lëndë të ndalume në këtë pikë, domethënë ke përbërje aty. Kemi një diçka. Ky konsum i këtij ilaçi, domethënë ka arrit që është i nevojshëm, është çështje etike, përdorimi i këtij ilaçi, domethënë jeta vdekje. Kjo një tjetra. Ai mjek në kushti tjetër mund të themi që neve nuk kemi ilaç tjetër zëvendësues. Po. Por shembull, përderisa ti ke një ilaç tjetër zëvendësues që nuk ka përbërje harami, atëherë është punë tjetër. Merr atë që ke halal, ke zëvendësi. Nuk ka ngel puna ke. Edhe e tjetra, ai person i cili ta ka dhënë kët ilaç, do të thonë ti je një mjek i besueshëm. I njoh. Se ke prej tyne që thot për shembull ose edhe ke agjërimi. A je i smumti, nuk bëm me agjenu. Bin fjallë, do më thonë, na një që, ja, s'duhet me agjenu. Këtë tjetër, do më thonë, që të thotë. Nuk ka problem, përdore i lachin këtë ko, dhe në këtë ko, edhe nuk ka problem. Pra, do më thonë, duhet jetë mjek i besushëm, do më thonë, që edhe ta di, do më thonë, edhe nga ana fetare, ose ta marin konsiderata në fetare. Ti njohi pak regullat. Ti njohi, mund tjetë musliman praktikant, mund mos jetë musliman praktikant, po të paktën e ka paktën sensin, nuk është armik, do më thonë, që me thonë ty, hajësës, jes mundi, nuk bon më ashtu, do më thonë, me morë, jo. Do më thonë, tjetë një diçka, një person i besushëm. Pra, në tjela raste, lejot konsumi i tyre i lacheve. Atëherë, hoqë, kalemi, sepse kohën e kemi të shkurtër, nëse ke një gjë përçtuar, mund të ashtosh. O, kemi një çështje tjetër, do më thonë, që në jetën tonë, në për familje tona, majtja e qenve. E pikrisht këtë desha me ju pyet, po thash mos mbase te ilaçet. Jo, jo, ke domethënë po, ke puna. Po, kemi po. Kemi mbajtjen e qenve. Ai kemi shumë në mas. Tash ti Zoti na ka nxit me kriju familje. Me pas fëmijë. Nëse robi nuk i edukon fëmijë, domethënë që me majt kur të arrijmë pleqni, nuk kemi çfarë t'i themi. Jo, formimi i familjes me eduku fëmijët, me majt fëmijë, me rriti fëmijë në shtëpi, jo i qen. Është rrepësisht e ndalume. Profeti sallallahu alejhi wasallam thot në hadithin e saktë, ai i cili mban një qen, jo qen roje ose qen gjuetie, i paksohen nga sevapet e tij çdo ditë një qirat. Qirat është i fjalë që do të thotë është sa mali i Uhudit, një mal i madh në Medinë me sevape. Pra i paksohen për ditë ati personi cili mban qen në shtëpi. Mos me thonë smunit që mund të mbarti. Do të thonë anë tjetër, do të thonë. Edhe problematiket që po shohim dita ditës sot, a kupto që kanë frikë njerëzit me dal, me lëviz, shumë raste ka ndodhur që qen të kanë sulmu njerëzit, do të thonë kthehet edhe në problem në shoqëri. Jo, kjo. Atë ndalem pak këtu me qen. Se kemi edhe gjyetin. E përmenëm, profeti sallallahu alajhi wasallam ka veçu nga mbajtja e qenit roje. Tjetri ka shtëpi, ka baçë, ka diçka. Por roje, lejohet, e ka një qëllim ca këtu. Po qen roje. Kafshët që zagari për shkak se zagari. Po, edhe këtu do vish atë aty. Po. Qent e gjuetis. Lejohet. Po të mësohet, sepse çan not tash. Që të lejohet për shkak kafsha e gjuetis ose do të gjuhet me një mjet e cili gjakos, të themi, shigjet, qifte, më thënë, ose me kafsh. Mirë po, nëse kafsha nuk është e mësume, shkon edhe kap gjahun për vete. Nëse kafsha e ka kap gjahun për vete, nuk lejohet me hongër, se ka kap për vete. Nëse ti e ke mësu që shkon e kap kafshën për ty dhe ta bin aty ke komët, kjo lejohet. Mos tarëm edhe i diçka këtu që kur tani si qenin, ose kur të gjuj, me thonë bismillah.
Ndërë hoxë, në shkurtimisht, sepse ne jemi jashtë kohë, le të jemi të që për momentin, diçka dhe për abortin, shkurtimisht, qëfarë është lejuar dhe qëfarë është ndaluar në abort? Aborti është rrëtësisht i ndalu. Edhe ne e shohim duke ushtu, dhe thonë edhe i moraliteti, edhe shto ngelin njerëzit, edhe për t'i shpëtu gjasme turpi të këne e ne, shkojnë deri në abort. Shkojnë deri në vrasje. Shkojnë deri në vrasje. Ajo është ndalume, sidomos nëse i ka hy shpirti. Dhe është bo qenje e gjallë. Rëpështë vrasje. Mas 4 muaj. A kupto? Është vrasje. Jo, edhe më herët. Po, po, më herët. A kupto? Edhe kjo është vrasje. Ajo, nëse kanë thonë, dhe më thonë, për lejimin e ti, në rast nevoje, kur femra nuk ka mundësi me mbajtë, dhe më thonë, aji që e ka leju, dhe më thonë, para futi së shpirtit. Dhe më thonë, para kohës, se më futë shpirtit, po, mundet nëse është e dobët, nuk ka mundësi me mbajtë, dhe më thonë, ka një diçka, dhe më thonë, që edhe mjerë, dhe më thonë, i dakor që nuk mundet, dhe më thonë, nuk e përballon dot njeriu. Ama, masi ti jetë futë shpirti, kjo është vetëm nëse mblidhen edhe nuk ka më dyshe ke ajo, dhe më thonë, ke jeta e gruzë, dhe më thonë, që e rezikon bajtja fëmis me vdekje, është pun tjetër. Ama, dhe më thonë, si kurse e kemi pa, dhe më thonë, në kone e sotme, shtohet i moraliteti, po shtohen fëmit e jashtë lishën, dhe më thonë, të themi, shtohet aborti se të justifikosh i moralitetin tatë, më thonë, kjo nuk ka vend në shoqëri. Në vend në shoqëri ka nxitja ke familja, krijimi familjes, rritja e fëmijëve, edukimi i fëmijëve, edukimi do të thonë me frymë të mirë në shoqëri e jo me frymë të keqe. Dora hoxhë, ne stamete gjë tjetër veç se të falenderojmë dhe e lutim Allahun që t'ju shpërblej për gjithë ato fjalë që na tha dhe për gjithë ato këshilla që na treguat në këto momente. Të nderuar televizionistë, ishim me hoxhën ton Abdullah Nelin, me të cilin patëm konkretisht kësaj radhe, pra në këtë emision mbi Allahun dhe Haramin, folëm konkretisht për ndalimet dhe lejimet që na ka bërë Allahu në Kur'an dhe profeti i tij në traditën e vet. Allahu shpërblet dhe njëherë hoxhë. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.